plonket pun kushve së therë, therë e gjoti ka që të. Qish me lirë, qish një për të mjeshtë? Profesor, profesor. O, e thirë o kush, e thirë, a kohë e më në janë. O, kohë e më, Bedri, Bedri, Bedri. O, profesor. Urna, që u hem? Në shkaj e të bomër kështu? Tu e lip gru unë jam. Pa, qish me lipët gru e gjithë këtë publik, Bedri, Bedri. Qish ka lajë, që kanë policie, lejmë në një thumë ka hupë gruja. Pa. A ta të vesin, qish do këtë gruja, jo të mu paj, ka lëza qështu, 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 ta gjojnë gru. Qish do këtë gruja, jo të mu paj? Sa, ki mu do këtë gruja, ka bu do vjetë, 55 i kova, loj. Ka njës pak mu rru dhe flëhti kanë zbarë po, gru të djallë, që me po? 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 E qysh me prëfti ka qëri, ku e gjithë e gru nga shmashme? E ko mon zbritje, qysh, qashtu ta shtë të Ha, qi është me gjeci pas të je pra une? Po, pra se të kalzova, mu ha. Pani, mu i dhe më ka hu gruja mu. Po? Po, ha, ha. Edhe shkohën polici, më thënë qështë do këtë gruja mu po kalzova. Ha? E mirë, e modhe, 2 metra gru, dzitë, dzitë gru. Jo, po, po, jo, s'ka. Kështë ko emlin? Selvi. O, Selvi, e? O, Selvi. Selvi, e? Pro. O, në. Shkaj ti bomër e veti, se me lip gru në tepë, s'me lip tonë. Jam, jam, no, ke ka mare, ullu, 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 ullu. Ti, Gjash një ekipi meje. Apo? Qënë gomë dhe, djallash? Ta bëjnë i biti logikën ty, qënë i kështu. Jënë tri vajza. Një në hanë akullore, dy tjera ledzojnë. Cila nga këto është të fejume? Pret. Pret, prof, se ti edhe përsi e profesor më janë isë me të folë për logikën ty duhet gata. E di, e di. Hajde. Se logika është sani fill. Nga, të shti trunin funksion pak se zakonisht të lo pëshan, be, kishë, veç pak, prof. Zë edhe njerë pyjtjen falë. Kjen, tri vajza, një në hakullore, dy ledzojnë. Cila nga këto është të fejume? Kush për mu që e makullore, që e që e akullore? Jo, ja, ja, ullë. Se cila kush? Ja, ja, që kohë në ozën gisht, ullë! Edhe kjo logik shkon kush për qesën pas ka shku meni, sa da ja bënë. Shkon bro, urna, halë, urna. A bë, profesor? Urna. Së nëse që ke bënë, për të vekeme veti, vetë, jetë që kishë fajaj. Profesor një pyte logik, a bënë? Hajde. Për juve dyve zbënë se jisë keni logik për t'i bënë. Hajde. Profesor është një pëmë. O, është pëmë. Një qëmë për është, po? Dhe shbishtin e reqështë. Po. Po. Ta shënë dhe dig. Janë dig. E janë edhe dhe nën dig. Po, janë nën dig. E që atë nën dig janë dhe dzogjë. Dhe dzogjë, po. E mërë pushke ti i gjunë ata dhe dzogjë. Po. Bam! Pas, i vronë, pas. Ta, sa jesin aty? Të vitje thjeshtë. Po? A kanë dhe dzogjë në dig? Ju. Ku kanë burë? U nën dig. Mirë, dhe nën dig. A kanë dhe dzogjë në këtë nën digën tome? Po. Pas i vrova. Ja, ti i vrove, po. Po, mi dhune. Pas i vrova. Po? 5 metë në ndeg. Në hamamin e një. Se? Për shfarë, për këti kur i ke vrasha da 5, ata tjerë sa kanë mujtë papuqet në sjetë dhe me të fjef, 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 ta baj një pytje filozofike. Urna. Kur i thet Platoni Sokratit, a je lodhë, qka i thet këtu Sokrati Platonit? Sokrati i thet, jo, jo, a u lëth, jo. Ullu, ullu! O, profesor! Urna! Pali, s'po që në hesë, në me apërë zote. Pali, e bre, por zote, këta dy se, unë kam e që gjysë vitësh këtë fjallë kryç, një më më të mushi vlovë janë. Hajt, hajt, se më le gjysë, pore. Për thef që këtë që të që kërani, këngëtari ju një me katë shkronë ja, me musteqe, kush është? Gili nuk i rakë, ha? Gili, po, për musteqe tja. Vala tulla e nja. Kush tull? Kush e më tull? Ja, e ti profesor Blëk. Mlion këtë punë kushve së therë, therë e gjoti ka që të. Qish me lirë, qish një për të mjeshtë, profesor? O, e thirë o kush, e thirë, a kohë e më në janë. O, kohë e më, Bedri, Bedri, Bedri. O, profesor. Urna, që u hem? Në shkaj e të bomër kështu? Tu e lip gru unë jam. Pa, qish me lipët gru e gjithë këtë publik, Bedri, Bedri. Qish ka lajë, që kanë policie, lejmë në një thumë ka hupë gruja. Pa. A ta të vesin, qish do këtë gruja, jo të mu paj, ka lëza qështu, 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 ta gjojnë gru. Qish do këtë gruja, jo të mu paj? Sa, ki mu do këtë gruja, ka bu do vjetë, 55 i kova, loj. Ka njës pak mu rru dhe flëhti kanë zbarë, po, gru të djallë, që me po? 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 E qish me prëfti ka qëri, ku e gjithë e gru nga shmashme? E ko mon zbritje, qish, qash do tash, një po? Ha, qish me gjeci pas të je pra une? Po, pra se të kalzova, mu pani, mu i dhe më ka hu gruja mu. Po? Po. Edhe shkohën polici, më thënë qish do këtë gruja mu po kalzova. Ha? E mirë, e modhe, 2 metra gru, dzitë, dzitë gru. Jo, po, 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 jo, s'ka. Kështë ko emlin? Selvi. O, Selvi, e? O, Selvi.
Servije! Prof! Unë! Shkaj ti bomre ve, ti se me lip grun tep, se me lip tonë! Jam, jam, njok, e ka ka mare, ullu, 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 ti... Gjosh një ekipi meje, qënë gomë dhe djallash, ta bajnë i piti logika unë ty qënë i kështu, jenë tri vajza, një në hana kulore, dy tjera ledzojnë, cila nga këto është e fejume? Pret, pret prof, se ti edhe përsi e profesor mjanis me të folë për logika unë ty duhet gata. E di, e di, hajde. Se logika është sani fillë, nga, të shti trunin funksion pak se zakonisht të lo përshan, be e kishë, veç pak prof. Zë edhe njerë pyjtjen falë, kjenë, tri vajza, një në hakullore, dy ledzojnë. Cila nga këto është e fejume? Kush për mu që e makullore, që e që e hakullore? Jo, ja, ja, ullë. Pse të cila kush? Ja, ja, që e kohë në zën gisht, ullë! Edhe kjo logik shkon kush për qesën pas ka shku menja, sa da ja bënë. Shkon bro, që në ketër, halë, unë. A bë profesor? Urna. Së nëse që ke bënë për dhe keme veti, vetë, jetë që kish pajaj. Profesor një pyjtë logik, a bënë? Hajde. Për juve dyve zbënë se jiske një logik për t'i bënë. Hajde. Profesor është një pëmë. O, është pëmë. Një qëmë për është, po? Veç bishtin e reqështë. Po. Ta shën dhe dig. Janë dig. E janë edhe në ndeg. Po, janë në ndeg. E që në ndeg janë dhe zëgj. Dhe zëgj, po. E mërë pushke ti i gjunat dhe zëgj. Po. Bam! Pas, i vronë, pas. Ta, sa jesin aty? Ty djeti eshtë. Po? A kanë dhe zëgj në ndeg? Jo. Ku kanë burë? Unë në ndeg. Mirë dhe në ndeg. A kanë dhe zëgj në këtë në ndegën tome? Po. Pas i vrova. Ja, ti i vrove, po. Po, mi dhune, pas i vrova. Po? 5 metën në ndegë. Në hamamin e një. Se? Për shfarë, për këti kër i ke vrojë që ata 5, ata tjerë sa kanë mujtë papuqet në sjetën dhe me tja. Fip, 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 fip. Kompeten qënë, kompëti. Ta baj një pytje filozofike. Urna. Kër i thetë Platoni Sokratit, a je lëllë. Qka i thetë këtu Sokratit Platonit? Sokrati i thetë, jo, jo, au lëllë, jo. Ullu, ullu! Va, profesor! Urna! Pali, s'pa që nga hejseni me a për zote. Pali e bre, por zote, këta dy se unë kam jetë që gjysë vitesh këpjan kryq, një mam të mushi vlovi janë. Hajt, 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 se malja gjysë, pore. Për thef që kjo që ty që kërani, këngëtari jo një me katësh kërën ja, me musteqe, kush është? Gili nuk i rakë, ha? Vala, gili, po, për musteqe tja. Vala tulla e nja. Kush tull? Kush e më tull? Jo, e ti profesor Blak. Ta dhe se ti thekon, hale, hale, hale. Qiknet për mas, qiknet për mas, qiknet për mas, qiknet për mas. Qa t'je dit? Pse ajo anë për mas? Qëtë, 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 ku bashkon? Da me hup krejt atje. Qysh më se bërtit, se kesh nëjma bazin minajt atë. Po nuk e falë nga që. Merja dorë. Po të sëmërora. I folet, i folet. Femnes, do t'mja hangër kokra në fillim. Rap, edhe zguza me livrit, mohis. Po, vishtani, kjo ta ha zemrën. Merja dorën, miris. Ta ha në kryt. Ka, o, shfar nuse, mirë. E, po, dinjaroni, shka me zgjell, nuk shkel në rost kallë. Shfar nuse. A, po, të pëlqen? Po. E, shëqër. Qëre, miri, une ju morë të ti me kojt një derë. Po. Ju martu, kjo është nga Shqipëria. Mashallah. Mashallah, pa. Mashallah, për shëgojnë. E shku u dresë është? Kur jeni martu? Sot dhe ku morë, ma ka prun ku morë. Pëni ma? Po, valohi. Keni morë shku drone? Shku drone, morë se... O, sa mirë. Me të thot drejten, dhe ishin me që për... Ku? Për Beograd, për Serbia tje me martu. O? Thash ku morë, më zga bë. Thash vi më mu këtu. Sa e la me shku më musil, sa ka që Beogradit e mora për veti. Këtu mirë pas ke bojnë. A, ku bo mirë? Po, po. E, tash i morë... Diri këtu jena okej. Okej. Ta shë morë me kojt një halë me ty, në mëjsh me nëjë bo një qore, me të lutë dishka, për dojna me bo një dorësëm dvogën. Jo, fërtë mame, për kemë qef pak me muzike, se këtë njëherë në kanë martuhe, s'kemi posë fërtë kushtet e liga, mëjsh diqysh me orë me knjumë të na. Me abo diqysh, me shqyrë qa shtrejt që shkoni. Ja, me stani nuk ka kur farë problemi, se na mujna me orë dhe dhe për qef, edhe pa asë edhe një cendë. Kështu që duke të respektu ty, plus shkodranën që kemi respekt të madhë për shqiptarët nga Shqipëria, dhe veprën që e paske buon, na do të vim papages. Po vesh po kam qef ti me ardhë, personalisht. One nuk muj me ardhë pa naimin edhe pa dore. Mes ma bjerë, bëse për full shumë langa, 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 langa. Pa naimin edhe pa dore. Duerin e të vjesh, pa aj për full shumë langa, langa, langa. Ako me këtë mu dhaja? Po normal. Thash tani majunë në vend ti ka pak
Edhe unë kom kënu kajtë. Po, ti a ki me kom vondre atë. Ma vën vondre. Ja, ja, vondre në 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 e këse e dojre tani, ma sa ne hi vondre. Qishpja e bojma, mujnë me qish... Jo, shiko, unë e muj vesh me të thonë, me folë ti, me bisedu me Naimin, sepse unë nuk jam dakord me ty, na po të vina edhe gratis, edhe ti po thumës me marë Naimin. O, se kam këtu, hoj hezë, bërës. Këtu bje poshtë të gjdo loj oferte nga ana jonë. Gabu. Më vjen keq. Po thumë me folë me Naimina? Po. Vë Naimo! Se kam hoj hezë, bësë ishka i